Ish-banorja e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Egli Tako, nga largimi i saj ka bërë reagimin e parë në lidhje me situatën e saj dhe të Gjestit. Në profilin e saj në Instagram, ajo shkroi: "Mendoni mirë para se të bëni një grua të qajë, sepse Zoti numëron lotët e saj." Pas këtij mesazhi, ndjekësit u treguan mjaft të ashpër me të. Nga veprimi i saj, ndjekësit kanë kuptuar që ai reagim u bë kundër Gjestit dhe reagimet e tyre ishin nga më të rëndat. Në postimin e fundit, Eglit i shkruan komentet nga më të ndryshmet. Shumë lëvizje e poshtër, kjo hedhja e story tënd, pikërisht tani në këtë moment. Zoti numëron lotët e atyre që qajnë, por jo të atyre që dojnë m'i ba keq tjetrit prej inati se nuk e deshti mbrapsht. Mos e shfrytëzo tash situatën për famë o Egli se Gjesti të ka ndejt afër dhe pse nuk ka pas dashninë e madhe për ty, ndjehen nuk komandohen, këtë do ta pranosh ti. Falenderoje Gjestin që ke marrë prej tij ata që ti e ke dasht që nga hyrja e tij. Pse qite storyn prime, ke pas ton ditën kohë, po don me qit Gjestin poshtë. Në lidhje me atë story mendoni mirë kur e bëni një grua të qajë edhe ju mendoni mirë kur bëni një burrë të qajë, ishin disa nga komentet që Egli mori në postimin e fundit. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.